në zgjidhjen tani këtu shtri. Shkruani formulën për funksionin që paraqet makina. Pra mendojmë si kur këtu kemi një makine që prodhon funksion. Atëre, duhem të shkruajmë formulën që paraqet kjo, për funksionin që paraqet kjo makine. Tani, si pas kësaj, mendojt kështu, si kur x-i futet në këtë makinë dhe këtu brenda shumëzohet me 8. Atëre, x-i duke u shumëzuar me 8, nga makina do të dalë 8x-i. Pra rezultati që nxjerr makina është 8x. Pastaj, 8x-i futet në këtë makinën tjetër. Këtu, shpreha që futet, i zbritet 2-shi. Atëre, nga makina do të dalë ky përfundim, 8x minus 2. Pra, 8, u fut 8x-i, heqim 2 dhe del shpreha 8x minus 2. Tani kjo shpreha 8x minus 2 futet në këtë makinën tjetër. Në këtë makinën tjetër, kjo do të pjesohet me 3. Dhe kur pjesohet me 3, do kemi këtë rezultat të makinën. 8x minus 2 mbi 3. Por kjo është edhe y-i. Atëre, formula që shpreh funksionin, e nxjerr nga kjo makinë, do tjetë y-i barës 8x minus 2 mbi 3. Kaq pra, një lidhje me këtu shtrim.